Mirë mbrëma të ndërruar dëshikues, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim. Sot ne do fokusohemi tek arkeologjia, që është një fushë mjaft e ndjeshme për qytetin e Durrësit. Unë sot kam të ftuar ish drejtorin e Muzeut Arkeologjik, profesor doktor Aprim Hotin. Zoti Hoti, mirë se erdhët në studio. Profesor, ju jeni marrë gjatë me këtë fushë. Kush janë zhvillimet? Durrësi është qyteti kryesor arkeologjik i vendit tonë, që ngërthen shumë pasuri nëntokësore të trashëgimisë kulturore, po edhe mbitokësore të trashëguara dhe të ruajtura gjatë gjithë periudhave kohore. Ndërkohë është një qytet historik, cili gjithashtu ka përjetuar shumë ngjarje dhe që i ka dhënë ngjyrim identitetit ton kombëtar. Dhe në një spektër të sotëm, Durrësi gjithashtu është qytet kryesor turistik i vendit, qoftë për turizmin e kaltër, qoftë për turizmin arkeologjik. Dhe si tillë, qyteti Durrësit ka qenë në vëmendje të institucioneve kërkimore për të qëmtuar, për të studiuar, konservuar këtë trashëgimi kulturore kaq të pasur, që ne kemi fatin e madh që ta zbulojmë, ta propagandojmë. Dhe Durrësi prej kohësh që kur ka filluar si fush, si degë industrisë turizmi, Durrësi është futur në rrjetin turistik ndërkombëtar. Madje këtu e një çerek shekulli më parë, UNESCO në një mbledhje që ka zhvilluar në Marseille, konkretisht në vitin 1989, Durrësin dhe Apollonin, pa aplikuar qeveria e hershme shqiptare, e ka përfshirë në hartën e madhe të trashëgimisë mesdhetare botërore Durrësin dhe Apollonin. Profesor, ju thatë që Durrësi është një qendër e rëndësishme turistike. Po sa është bërë për ta mirëmbajtur, për ta mbrojtur këtë pasuri arkeologjike? Përgjithsisht në vendin tonë qendrat turistike kanë shumë nevoja për të investuar, për të kthyer në qendra të vërteta sipas principeve që kërkon turizmi botëror. Në qoftë se ne kemi një pasuri që konkuron në tregun botëror, Durrësi, Apollonia, Butrinti e tjerë, këtë pasuri e kemi të një niveli të lartë bashkohor, si trashëgimi, por si prezantim, si konservim, si restaurim, dhe në përgjithësi si një qytet turistik si që është Durrësi, ne akoma nuk kemi arritur. Jemi shumë larg kërkesave të parametrave të turizmit botëror. Përmendët konservimi, pse nuk bëhet në kohën e durë? Po, që të konservosh, që është faza e parë e restaurimit, duan shumë investime. Për të kaluar pastaj në restaurim akoma më shumë, dhe ka projekte nga pikpamja e institucionale, këto projekte pothuajse janë përgatitur në kohën e duhur. Shumë ekzistojnë shumë projekte për të konservuar monumente më të madhe të arkitekturës së lasht, amfiteatri, ka disa projekte, është një projekt italian, italo-shqiptar, rreth $1 milion për të rivitalizuar amfiteatri, për të kthyer me kërkesat e edhe me një si një monument me të gjitha anekset dhe kërkesat që kërkon sot turizmi. A ka marrë udhë ky projekt? Ky projekt i ka kohë që është miratuar, është dërguar institucioneve përkatëse, por nuk është realizuar vetëm për faktin se nuk janë gjetur fondet. Ka dhe projekte deri në 10 fishin, të 10 milion dolar, që janë vitalizimi i këti monumenti, si kur të edhe i monumenteve tjere, bëhet në format të ndryshme. Por nuk e në gjetur, nuk e në gjetur, jo vetëm kaj që kjo shifër,
e madhe, por ka dhe mikroprojekte, mikroprojekte mbrenda këtij projekti, si që është për shembull valorizimi i mozaikut të kapelës së amfiteatrit, një mozaik me vlera mesdhetare për nga tematika që trajton atje dhe nuk kushton më shumë se 30-40 mijë dollarë dhe akoma nuk e qenë të parat dhe ai është në degradim e sipër. Atëherë mungesa e fondeve është problem. Mungesa e fondeve, ka qenë arsye kryesore që ky qytet nuk prezantohet sipas kërkesave të turizmit botëror. Një problem tjetër në lidhje me këtë fushë që po diskutojmë janë edhe ndërtimet pa kriterë, domethënë që bëhen që ndoshta pengojnë punimet në drejtim. Deri para pak vitesh që unë kam patur fatin që t'i ndjek dhe kam qenë drejtuesi i institucionit, këto ndërtime u kufizuan si të tilla, pa kriterë, sepse edhe që një koordinimi mirë midis institucionit të arkeologjisë, bashkisë, prefekturës dhe Ministrisë Kulturës, cila tregoi kujdes. Dhe ne arritëm që në një kohë relativisht të shkurtër të kontrollojmë pothuajse mbi 80% të ndërtimeve në qytetin e Tursit sipas kërkesave të ligjit të trashëgimisë kulturore. Dhe një pjesë e mirë e tyre edhe u vunë në mbrojtje me shumë vështirësi, sepse në opinionin e përgjithshëm ekziston një ide jo fort e qartë se si mund të ruhet një monument që ka vetëm themelet. Përgjithsisht kërkohet edhe nga institucionet shtetërore, por edhe nga ndërtuesit që për të ruajtur një monument duhet të shohin vërtet një monument në tërësinë e tij. Po përgjithsisht monumentet në Durrës, duke qenë një qytet që nuk ka patur vazhdimësi në gjithë periudhat kohore, nuk ka patur hiatus ndërprerje. Në çdo periudhë kohore, një periudhë suksesive ka përdorur si material ndërtimi materialet e një periudhe të mëparshme. Dhe kështu që monumentet janë shpërfituruar me kalimin e kohës, duke u ripërdorur materiali i tyre i ndërtimeve, dhe ne shumë prej tyre i shohim në gjendje fuqse të shkatëruar, gati 90%. Përveç amfiteatrit, që edhe ai është shkatëruar në pjesën ndërmuese të tij, i shequr i gjithë shkallarja, veshja e shkallarës, ruhet betoni i dy pjesëve të shkallarës, por nuk ka, pothuajse e shequr gjithë veshja me gurë dhe me mere, është shkatruar edhe një pjesë e strukturave të vetë këtij monumenti. Në përgjithësi ky është ruajtur dhe krijohet një përfitim, por ka monumente të tjerë që ruajn vetëm me themele dhe ne i kemi ruajtur. Shumë mund të sjell një shembull, kemi në Rom, forumin e Romës. Edhe i vetëm themele dhe gjithë sipërfaqja ruhet. Kemi në Afin, kemi akademinë e Platonit. Edhe i vetëm themele ka. Dhe ruhet, nuk lejohet asnjë lloj ndërtimi. Përgjithsisht ku vërtetohet gjinia dhe emërtohet sakt monumenti, ai ruhet. Si operohet zakonisht me letë ndërtimit? Bëhet kërkimi më parë, domethënë nëse ka apo s'ka? Ka, është ligji themeltar i trashëgimisë kulturore, ka dispozita nën ligjore, ka disa procedura që kërëtëja e qytetit duhet t'i respektoj. Nga njëherë këto edhe te kalohen, nga njëherë edhe i ignorohen. A ka pasur shkelje, dhe më thonë? Ka pasur shkelje, ka pasur në çdo kohë ka pasur shkelje. Në periudhët veçanta, këto shkelje janë reduktuar. Tani, qyteti është në zhvillim e sipër. Përgjithsisht shohim që ka shkelje, sepse me sa jemi konsultuar, kemi konstatuar që nuk janë kryer as sondazhet as gërmimet arkeologjike. Domethënë, te kalohet kjo premis që përpara ndërtimeve në zonat të caktuara të qytetit, jo në gjithë qytetin, këto ose vëzhgohen ose vrojtohen, ose edhe në to, si pas rasteve, si pas edhe zonave që ka përcaktuar harta arkeologjike e qytetit që ka marrë edhe statusin e një dokumenti zyrtar,
bën edhe kërkimet në qytet. Por jo gjithmonë këto, jo shpesh këto respektohen. Me qëllim të kjo pikë, profesor, a mendoni se nën tokë e Durrësit fshet akoma pasuria ekologjike? Nuk është se nën tokë e Durrësit fshet akoma. Nën tokë e Durrësit fshet shumë pasuri ekologjike. Nga studimet e bëra, rezulton që në zonën intensive që përkon me qendrën e qytetit sotëm. Atëherë ka qenë dhe qendra e qytetit antikë dhe mesjetar. Karakteristikë për Durrësin është se Durrësi ka patur një qendër kompozicionale, që nga antikiteti deri në ditët e sotme. Ka lëvizur shumë pak metra qendra e qytetit. Dhe në qendër, ku jeta ka qenë më intensive, edhe shtresat kulturore dhe monumentet gjenden në thellësi të tillë që është shumë vështirë që të depërtosh edhe me gërmime, deri në 7-8 metra thellë. Do të thonë njeriu i parë që ka jetuar në Durrës, ka jetuar në qendrën e qytetit, 7-8 metra thellë ka qenë niveli fillestar, ku ai ka bërë ndërtimet e tij. Dhe në periudhe të ndryshme, shtrezimi ka arritur deri sa që këto të rriten deri në nivelin e sotëm që ne shohim qytetin modern, i cili një farë mënyrë është rritur, sepse ato ndërtime që janë bërë duke filluar me Bashkinë në kohën midis dy luftrave ose xhamia, Shesh Iliria i atëhershëm, kanë qenë ndërtime të cekta dhe ne mendojmë se nuk kanë prekur strukturat kryesore të monumenteve që gjenden në tokën kulturore. Përgjithsisht, qendra me ligjet e vjetra dhe me ligjet e sotme një farë mënyre është rujtur. Qendra e qendrës, se qendra në përgjithsi është shumë e madhe, por përgjithsisht në qendrë kemi një rezervat që brezat mund të ta gëzojnë për kërkime dhe për zgjerimin e monumenteve që sa po kanë filluar. Ka pasuri. Ka pasuri, për shembull në pallatin në termat romake, që janë zbuluar vetëm në një pjesë të vogël të tyre, se vetëm disa mjediset e tjera ende nuk janë, ato depërtojnë në sheshin qendror të qytetit, në rrugët anësore, është zbuluar maçelumi antik, që edhe ai vetëm në gjysmën e tij është zbuluar, depërton në pallatet përkashi, depërton në pjesë të tjera. Kështu, në përgjithësi, kjo pjesë nën tokës ruhet, nuk është prekur. Janë prekur ato zona që nuk janë kontroluar, sepse po të shkosh sot në hedhurinat e këtyre 20 viteve të funit, she një pasuri kolosale, dëmtime, qoftë trakte moresh antiko mesjetar, qoftë edhe objekte të përdorimit përditshëm të periudhave përkatëse, që tregojnë se atje janë bërë gërmime që kanë dëmtuar dhe ne nuk e dimë mirë, por shohim edhe fragmente mozaikësh aty, afreskësh. Që janë dëmtuar? Që janë dëmtuar dhe janë hedhur. Në qytetin tonë ka ekzistuar dhe ekziston një vendim i organeve të pushtetit lokal që gërmimet për hapjen e themeleve të bëhen natën, që gjatë transportit, gjatë ditët mos ketë ndotje. Po ndotja më rëndë në thojza është se ne shkatrojmë natën. Nuk shojmë. Kur ato nuk janë vëzhgimin, gjithmonë specialistët vetëm vëzhgojnë ditën, jo natën. Kështu që çdo gjë që gërmohet natën, hepi madh, domethënë. Është shkatrim i gjithçkaje që gjendet në tokë. Studimet janë bërë, por radiografia, si thuash, kulturore e nën tokës së qytetit shihet vetëm pasi atë e ndjek si gërmim. Vetëm është konstatuar që ka gjurmë, por elementet, komponentet e asaj gjurme mund t'i shohësh vetëm në përmjet gërmimit arkeologjik. Që themi pak më konkret, profesor, ndoshta për teleshikuesin, domethënë, kush janë fazat që ndiqen pak a shumë, që nga i vendetimi deri në... Po, si pas ligjit edhe të urbanistikës, po edhe ligjit të trashëgimisë kulturore, që në momentin e dhënës e lejes së sheshit, duhet marrë një leje paraprake nëse investitori ka të drejtë të bëjë ndërtim apo jo.
Pastaj... Leja para prangve vjen nga specialistët? Nga Instituti i Monumenteve të Kulturës, nga institucionet e specializuar, që i përcakton ligji. Me qëse, kote fundit, nga mendimet që e mbërë ligjit të trashëgimis, aty thuat institucionet e specializuar, më mirë ishte ligji i pa amenduar, se sa ky i amenduar, sepse atere cilësoheshen institucionet. Kurse tani ka shumë institucionet të trashëgimis kulturore, ka Instituti Monumenteve të Kulturës, është Këshilli Kombëtar i Arkeologjisë, Këshilli Kombëtar i Konservimeve të Monumenteve, është Instituti i Arkeologjisë. Janë shumë institucione dhe ti veshtë në shumësi, përgjësia në shumësi, do thotë që s'ka fare përgjësi, nga njëherë. Ju keni qenë ish drejtori i Muzeut të Arkeologjisë në Durrës, domethënë. A mendoni se po operon siç duhet? Tani, unë nuk mendojnë se ligji është amenduar në mënyrë që t'i japi krahë dhe mundësi ndërtuzve. Unë mendojnë se aty ka nevoj akoma për amendimet të tjera, por një gjë është për t'u vlerësuar. Ndalimi i shumë kaqshve në qytetin e Durrësit, nga një mbi 10 ose mbi 15 kaqsh, kjo i jep një lloj garancie për të ruajtur shtresat kulturore, sepse kuptohet që në dejën e 6-8 katë që lejohet aktualisht, mund të bëhen dëmtime në qofse ato nuk kontrolohen arkeologikisht, por dëmtimet janë të pjeshme. Dhe themelet nuk shkojnë aq thellë sa ndërtimet shumë katëshe që janë 15 që kalojnë edhe mbi 4 metra. Një dëmtim tjetër mund të sjellin edhe mënyra me pilota. Ka me plak, themele me plak, të cilat kontrollohen lehtësisht, kurse ndërtimet me pilota pse janë shumë të rrezikshme, sepse ata nuk marrin parasysh, ata ngulen thellë. Ka raste që ndodhen pilotët kanë shkuar te 25 metra. Dhe që gjithçka si kanë shkatruar. Gjithçka kanë shkatruar. Për shembull, një pilot mund të bjerë në mes të një mozaiku që mund të jetë perle me zeut. Dhe ai e shkatron. Vërtet që gjithë ato elementet e mozaikut të veprës artit qëndrojnë aty dhe brezat e arshëm, ku themi, mas disa shekuj, kur të amortizohet ndërtesi, mund të kene rastin për ta, por që ka kryua një, ka rënë, si të uash, në mënyrë simbolike, një bombë aty, që ka rënë një bombë, ka rënë, pas të duhet t'jen shumë të specializuar ato brezat e arshëm që ta të mbledhen dhe stërpikjet e një vepre arti, të një skulpturë ose të një objekti tjetër. Dhe është aktualisht një ndërtim i tillë me pilota, pa bërë kontrollin arkeologjik, është me rrezik shumë. I dëmshëm. Profesor, pyetja e fundit, kush janë rekomandimet kryesore lidhje me këtë fush? Rekomandimet kryesore janë që mendoj unë që si mund të jepet një drejtim zgjidhje kësaj situate? Njëherë duhet të zbatuar ligjin aktual, siç është. Me aq sa ka kërkesat, ai është një ombrell për të mbrojtur këtë trashëgimi. Duhet zbatuar me përpikëri. Kam përshtypjen që nuk zbatohet në tërësinë e tij. Dhe duhet që institucionet e kulturës të qytetit dhe në shkallë vendi të bëjnë një audit të vazhdueshëm se si zbatohen kërkesat e ligjit të trashëgimisë nga organet që japin leje. Jo vetëm në qytetin e Durrësit, por edhe në disa fshatra ku ka njolla të trashëgimisë kulturore dhe që njihen nga institucionet që ka dhe monumente të rëndësishme. Kam për Durrësin, për qarkun e Durrësit, Së pari, së dyti duhet që kuadri që kujdeset për të zbuluar, për të studiuar trashëgiminë kulturore, të jetë i kualifikuar. Dhe kjo të parashikohet në ligjë. Shemë, ligjë i arsimit lartë, i ka shumë një të përcaktuar kualifikimin e kuadrit të tje. Kurse ligjë i trashëgiminës kulturore, i gjithi është i përqendruar për të ruajtur trashëgiminë, monumentet e kulturës, muzet e tjerë, dhe nuk ka një sytë, një lenë për kuadrin që studion, ruan dhe kujdeset për trashëgiminë kulturore. Dhe ashtu quhet e reforme bërë para disa vitesh, rezulton që edhe pse u bë e tillë, ajo bëri hapa prapa, sepse nuk u mendua as pak për kuadrin,
për kualifikimin e kuadrit. Një kuadër i pakualifikuar nuk mund të vijë në mbrojtje, sepse ai nuk i ka aftësitë e mjaftueshme për ta konservuar, për ta studiuar, për ta publikuar edhe për ta mbrojtur në nivelin e kërkesave të kohës. Kualifikimi është problem. Është shumë problem, sepse nuk po them se ve pika dyshimi për këtë kuadër që është aktualisht, por përderisa ligji nuk parashikon dhe këto nuk ndjekin shkallët e kualifikimit, tregojnë se kjo është një mangësi dhe përgjithsisht në vendet ku ka trashëgimi të pasur, në Itali, në Greqi, kuadri është i kualifikuar dhe është i ligjëruar kualifikimi i këtij kuadri. Do të thonë nëse në fushat e tjera, në albanologji e tjera, kuadri është investuar një sistemi ligjor. Këtu në kulturë nuk kemi, unë nuk njoh, nuk kam parë gjë kundi që të ketë një gjë të shkruar për kualifikimin e kuadrit. Dhe kjo është tepër urgjente. Duhet të patjetër që të futet një ligj, një kuadër ligjor për kualifikimin e kuadrit, që është në sistemin e Ministrisë Kulturës. Kështu ka kaluar me këto reformat e kohëve të fundit. Së treti, duhet që ai ligj që ka dalë këto dy vitet e fundit për t'i dhënë monumentet e kulturës investitorëve, për t'i shndruar ato si kujdestar të monumenteve të kulturës, që një kull, një kala, një monument, një kish e tjerë t'u jepet investitorëve që ta shfrytëzojnë, por edhe të kujdesen për konservimin dhe restaurimin e tyre, më duket se po ecën me ritme të ulta. Gjithë bota e zbaton këtë. Ne më një herë shpërthyem, thamë se do t'i shpërdorojmë, sepse investitori do filloj të, si thua, të plëcoj kërkesat utilitare. Por kjo, me dispozita ligjore, kjo ruhet. Investitori nuk ka drejt muri një kosht, investitori nuk ka drejt të adaptoj asë një mur antikomisetar. Investitori duhet që të paraqesi projekte që e rivalorizojnë monumentin, që nuk e dëmtojnë monumentin, dhe ka prap projekte, sikur se në vendet të fqinj, që vetëm se sa montohen hoteleri, motele, restaurante edhe tje, vetëm sa montohen qoftë me konstruksione të drujta, qoftë me konstruksione metalike, dhe nuk e prekin fare strukturën e monumentit. Dhe ne nuk kemi pse të druhemi që të mos e zbatojmë këtë ligj, ai që një ligj dhe është një ligj që më duket se nuk po gjen shumë përkraje. Investitorat janë të interesuar, edhe këtu në Durrës me aq sa kam biseduar, janë të interesuar, por nuk po përkrah në nivelin e Durrës. Ky ligj duhet që të gjej një, si thua, një popularizim në qytetin tonë, po edhe në qendrat e tjera turistike. Profesor, duke shpresuar që rekomandimet tuaja të kenë shkuar në veshën e strukturave të duhura, unë falenderoj që ishe pranishëm në studion e Këngë Vështrim. Falenderoj edhe ju. Të nderuar televizionistë, ky është emisioni Këngë Vështrim. Ne sot kishim temën e arkeologjisë. Bashkë, mirupafshim në emisione të tjera.